luftë e humbur nga politika e Kosovës për ta shndruar Kosovën në faktor energetik dhe më njëherë në faktor politik rajonal. Mirë, po debati nuk mund të... Kemi në fakt edhe arbitrajën me Control Global. Ne nuk mund ta vlerësojmë punën e kësaj qeverie duke u thirrë me atë se çka ka ndodhur për 20 vitet e kaluara. Kjo qeveri duhet të mbahet përgjithse për premtimet që i ka dhënë. Sikur zoti Kurtit kishte dalë në fushatë dhe të kishte thënë që unë do të vazhdoj njëjt, unë e besoj që nuk e kishte pasur mbështetjen. Zoti Kurti ka dalë dhe ka thënë që ka me pas energji, ka me pas investimet huja, ka me pas siguri, ka me pas luftim të varfërisë, të gjithë do të jenë të barabartë. Ka me pas rritjet pensionet derisa ka ul pensionet, ka me pas luftim të varfris derisa ka ul, do me than, asistencën sociale e tjera. Do thot, këto janë standartet e cilet e ka vendos. Dhe pavarësisht që ka pas dështim të tenderit, do me than, për prodhimin, për ndërtimin e termocentralit të ri, kjo nuk është arsy që të mos tentojmë prap. Duhet të gjinden alternativa, në qofë se askush tjetër nuk investon në Kosovë. Në shta duhet të shiet mundësia që ne si shtetë hymë kredi, ose këndë është ta do të ishte një prej projekteve të mëdha kapitale. Mirë, po ne nuk mund të mvaremi në aspektin energjetik komplet nga jashtë, sepse një gjë tillë do e shtrajton të shumë kostën për se cilin biznes prodhus në Kosovë. Sot prodhusit i kanë kostot edhe ashtu të larta. Do me thanë edhe paket. Dhe nuk ka siguri të furnizimit. Kur s'ka dhe siguri të furnizimit, atëherë kjo është në fakt gjëja e parë që shikojnë edhe investitorët e huaj, është a ka apo nuk ka energji elektrike, dhe ka plot gjana, do thot, flitet për shembull për hartim të ligjeve, një numër jashtëzakonisht, unë duhet se cila ministri... Po.